Shiku të ndëruar, vazhdojmë tutje me kontaktin, me pjesën e bisedës. Intervista do të zhvillohet sonte me deputetin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, me zotin Imet Rahmani. Do të flasim për gjendjen e arsimit në Kosovë, patjetër në pjesën e parë të intervistës, pastaj do të kalojmë tek tema të tjera siç ju lajmërova në hyrje të këtij edicioni. Zoti Rahmani, mirë se erdhët, kam kënaqësi t'ju kem sonte në kuadrin e emisionit Kontakt. Faleminderit për pjesën, mirë se gjetur. Lejoni që edhe si ish ministri i shëndetësisë të flasim fare në fund pak edhe për këndvështrimin tuaj për gjendjen e shëndetësisë aktualisht dhe të bëjmë pak krahasime me mandatin tuaj që kishit 4 vjet. Mirë, u tha shumë, po e dim gjendjen faktike të arsimit momentalisht, po zoti Rahmani, a mund të riparohet dëmi që i është shkaktuar arsimit? E kam fjalën gjithmonë, po i bazohem përjashtimit të Agjencisë Kosovare të Akreditimit nga Regjistri Evropian i Sigurimit të Cilësisë për Arsimin e Lartë, që është një problem që kemi në tavolinë sot. Po, është evidente që edhe se u tha nga diskutimet e kolegëve deputet gjitha partive, edhe vetë votimi, në fund u pa që gjithë pajtohen se gjendja e arsimit nuk është e mirë. Por vendime të tilla të ngushtme nuk është veç ky, ka pasur edhe më herët, të cilat e kanë dëmtuar arsimin në përgjithësi dhe shumë herë kanë sjell hapa mbrapa në raport me qoftë me integrimin, qoftë me zhvillimet ose ngritjen e cilësisë në arsim. Edhe ky vendim i shpejtë i ngushtshëm i ministrit të arsimit, pa i respektuar ligjet dhe procedurat, ka bërë që gjendja në arsim të rëndohet edhe më shumë. Tash, sa dëmi do të ketë mundësi të riparohet shpejt, është pikëpyetje e madhe. Sepse shpesh dëmet që shkaktohen edhe nga humbja e besimit, qoftë në një institucion ose në këtë rast në Agjencionin për Akreditim të Kosovës nga instancat të larta, cilat monitorojnë cilësinë e arsimit në gjithë Evropën. Tash, shpesh vendimet janë edhe politike, për posa ti mirëbesimit ose besimit, dhe si të tila vinë rallë dhe vonohen në kohë në raport me nevojën tonë për me e studje. Deri sa është pranu, agjensioni në një instancë tilë, është dashë kohë, është dashë dëshmi për seriositet, cilësi e tjera, nërsa sot kemi një situatë kur merët një vendim për priashtim, i cili vendim natyrisht që ka reperkusione edhe në edhe të studentët, edhe të qytetarët, po edhe të studentët e vendeve tjera cilët kanë pas ose kanë pas bashkëpunim me universitetet tona, qo private, qo publike, për shkëmbim dijes, shkëmbim... është problem serios. Është problem serios, u tha dhe sot... Po mund të riparohet? Unë mendoj që Ministria Arsimit, sikur të kishë qenë më vigilente, të kishë pas kujdes pak më shumë, nuk kishë ardhë këtë gjendje këtu. Tash jemi në një situatë kur edhe procesi ankimimit është vëhet në dyshim, respektivisht atje parashihet që ka mundësi të ankohesh nëse jenë shkel procedurat ose argumentet e tua për një veprim të tillë nuk janë marrë për bazë, por meqense kjo nuk qëndron, tash nuk di se si ne si Kosovë do të kemi të drejtë të shtrojmë ankesë në vendimin e marrë dhe nuk besoj që kjo shpejt do të mund të riparohet ose do të kthehet spaku në gjendjen fillestare ku ka qenë para përjashtimit, domethënë shkurt. Po është faji vetëm i ministrit të arsimit, zotë Rahmani? Unë nuk besoj që nëse të një gjendje e tillë nuk ardhë me vendim ndoshta vetëm të ministrit, aty po flitet që edhe shton që kryeministri ka kërkuar nga ministri që të merret një vendim për shkarkimin e gjithë bordit, dhe nëse ky vendim ka qenë i motivuar edhe politikisht ose nëse ka pas elemente të natë dhe interesave të individuale ose grupore, atëherë na lën me dyshu që vendimi ka qenë tetë i ngushtshëm dhe fahet natyrisht ministri Bartë, sepse është ai që ka nënshkru edhe përgjithsinë, por gjithë në qeverinë Haradinë duhet të jenë ta kuptojnë që kanë bërë një gabim të madh dhe kanë bërë dëm arsimit. Po i kthehemi gjithmonë, jemi tek sistemi arsimor i Kosovës, nuk po merremi vetëm me këtë çështjen e përjashtimit të AK-s nga Qari. Më intereson të tjera, mendoni se testi PISA na ka trupuar si Kosovë? Ne edhe mund të amarmi si do shta turprim, por më mirë është ta kuptojmë ku jemi në realitet, ta shohim realitetin drejt në sy dhe të marrim masa në përmirësimin e gjendjes. Unë thash edhe në fillim që edhe më herët ju marrë vendimet pa mendume do shta mirë,
në procesin reformimit, tentimit reformim sistemit arsimor, edhe ndoshta edhe pa qëllimin bo gabimet më dhe cilat shpesh kanë dëmtuar arsimin. Sot, kur ne po festojmë ditën e mësuesit, që është frytëzoi rastin, t'ja uroj gjithë mësuesve ditën, në vend që të flasemi për sukseset, që do të thotë ka vend edhe për suksese, ne debatojmë për një gjendje të rëndë të arsimit, që rrezikojmë, e thashë edhe në fjalimin tim në parlament, rrezikojmë që punëtorin arsimor, mësuesin, arsimtarin, profesorin, në këndvështrimin e qytetarit të vendosë mirë qenë në problemit. Ne kem pas edhe dim që punëtorët e arsimit kanë qenë edhe janë herojt e gjallë edhe të rezistencës pasive, po edhe kontribusit e mëdhaj në realizimin aspiratave tona për liri dhe sot ne në guxojmë që me politika tona të pa menduara mirë të vëmë në thumbin e kritikës qytetarëve punëtorë në arsimit, sepse gjendja në arsim është me të vërtetë e rëndë. Sot ne kemi pajisë me vite duke potencuat numrin e madh enorm të institucioneve qoftë publike, qoftë private në arsimin e lartë, cilat vështirë po monitorohen. Kemi pajisë të rritë me diploma që nuk po garantojnë cilësi, nuk po garantojnë mundësi të konkurimit të drejtë dhe të denjë në tregun e punës dhe absolut nuk garantojnë një perspektivë si një... Tash me ngjarjet e fundit edhe u bllokuan edhe për studimet edhe më të tjeshme në vendet evropiane. Tash studentët tanë kanë vështërsi në njojnë diplomat të tyre ose në nostrifikimin e diplomat, do të kenë vështërsi shtesë. Tash studentët e huaj do të hamende shumë nëse dojnë që të vinë dhe të shkëmbejnë përvojat me studentët Kosovarë në Kosovë, sepse shtrohet pyetja, do të njifen ato studime që i kanë bënë këtu te ne, dhe natyrisht që edhe shkëmbimi përvojave akademike do të vështërsohet shumë. Ju e dini që mund du të përmend një ose dy raste, po e dini një vendim politik të zotit Erhard Busek në vitet 90, adikun 94-5 nëse zgaboj, që pat hap rrugë për studentët kosovarë me studiu në Austri. Dhe ai vendim ka bo që nësot kemi mrena sistemi ton arsimor një numër të matë kuadrave, disa dhe merën dhe me politikë, duke i falenderu asaj mundësie. Nësot në vend që të hap me rrugë për integrime dhe për mundësi studime dhe shkëmbimi dijes, ne po mbyllemi nga vendimet e pamendume mirë, cilat nuk kanë respektu procedurë, nuk kanë respektu liqe. Të Romania, është koincidencë që po ndodhin këto ngjarje bashkë? Në këto kohë, kur po flitet për një datë shumë parafort për liberalizimin e vizave? Jo, unë nuk mendoj që është koincidencë, po është një dëshmi se kjo qeveri nuk ka orientim duhur, programor, dhe është ngritë mbi bazën e interesave për pushtet dhe është ngritë pas kauzave të rrejshme të ngritura me rasin e mocionit për zimin e qeverisë Mustafa dhe si e tilë gjdo veprim që po ndërmiret po thuj se është i pa koordinum edhe me agendën shtetërore të parapame më heret për integrim po edhe me vendime tila cilat shveshërjen e skandalose. E qartë. Mirë, po kalim në qështjet të tjera, zoti Ramani, kisha pasur dëshirë pak të flasë edhe për qëndrimin e lidhjes demokratike të Kosovës për qështjen e demarkacionit, sepse konsideroj si qytetari Republikës është tërgjatur mjaft kjo qështje. Po dihet, votërisht qëndrimi i lidhjes demokratike të Kosovës, ne jem për zgjidhjen e problemeve me fshinjt, ne jem për ratifikimin e marrëveshjes të nënshkruar në vitin 2015, sepse asnjë argument tjetër bindës se kemi të bëjmë me humbje territorit nuk është ofruar nga asnjë raport tjetër shtesë dhe në momentin e parë që shumica i siguron votat ne do të votojmë ratifikimin e ligjit marrëveshjes. Si do të bëhet marrëveshja mes dy presidentëve, zoti Roman? Po ju dini që çfarë lufte ose luftim opozitar kemi pas të kësaj çështje nga pozita e tanishme atë në opozitë, duke përdorë edhe dhunën, duke përdorë edhe gazin, edhe tymin, edhe mjetet tjera që shpesheri kanë të kalu ato kufit e luftës demokratike për pushtet, është ku kriju kauza e rejsh me kinëse demarkacioni me mbalin e zi humbë, mundëson të humbë, ose
shkakton humbjen e territorit të Kosovës. Dhe tash jemi në një situatë kur ata që erdhën pushtet nuk po mund të bëjnë zgjidhje. Edhe nuk po mund të bëjnë zgjidhje dhe nuk po mund t'ju t'ju binë pishmonë si të themi kështu fjalëve cilat i kanë thonë atëherë, sepse nuk kanë dëshmi për diçka tjetër dhe u gjet një solucion. Dëshmi kanë zoti Ramani, është një komision shtetëror i. Po, është një komision shtetëror, por nuk do të thotë që nuk do të thotë që ato që kanë ofruar janë ashtu, sepse i kemë disa komisione të tjera të cilat kanë ofruar edhe tri të tjerë të cilat kanë konstatuar që nuk kemi humb territor. Edhe tash kjo çka ka ndodhur mes marrëveshjes dy presidentëve është vetëm një ndryshim pak më të madh themit në një nen i cili ka paraqitur që nëse eventualisht vërtetohen gabime, ato mund të përmisohen mes dy vendeve. Dhe për këtë jeni pro? Ne jemi pro, natyrisht, sepse nuk konsiderojmë që humbi territor do të votojmë pro. Sepse liberalizimi vizave, hapja dyrëve për tritë dhe për qytetarët e Kosovës është prioritet. Kjo e vetëm një detyrë? Jo, kemë edhe detyra tjera. Kemë edhe detyra tjera, po pothuaj si gjitha kushtet, edhe kjo është tash i fundit për aty në kryesore që kanë bërë pa plotësu për me hinë proces liberalizimit vizave. E qartë, shpesojmë që të ndodhë sa më shpejt, sepse... Po na po besojmë që, po besojmë që shpejt më këthy kjo pikë në parlament, kjo ligjë, kjo marveshje, dhe besoj që dhe gjendë në zhjithë. Kjo lisanca do tjetë të premtën, sigurisht. Zotë Ramani... Ska definitive ende, po presë. Sigurisht, sigurisht. Më intereson të dhja është rritur ndikimi i Beogradit në Kosovë. Dere sa të kemi një ndikim tijet të lisë sërbe, sërbska në qeverisje, po dhe në vendimari në Kosovë, natyrisht që direkt ose indirekt ndikimi Beogradit po vrehet, sepse ata nuk po marrin asin veprim pa konsultu me Beogradin. E mu për këtë, unë mendoj që parti shqiptare të përfasuara në kuvendin e Kosovës duhet për qështje madhore, si që është kjo qështje demarkacionit, po dhe qështje tjera të interesit madhë të vendit, duhet të banë bashkë të i kalojnë ato dalimet partijake që kanë dhe të marrin vendime pa u ndiku ose pa u varë shumë nga ata cilët nuk marrin asnjë vendim pa u konsultu me Beogradin. Cila do të ishte zgjidhja, si duhet të komunikohet me ta? Dhe me Serbinë dhe shtetin fqinë në përgjithësi? Po, në procesin e dialogimit veç një është shku për para mjaftë, dhe sa më herë që Sërbë ta kuptojnë që Kosova është e pavarë dhe në shtetë me suverenitet pranë. Po jo, vetë fo, ata nuk, do shte e kanë kuptu, pa veprimet të tyre lanë me dëshiru që ata dojnë të pranoj një realitet. Tri, në Balkan, Balkanin përëndimor një realitet tri në Kosovë. Mirë jam, po e kërkesa për pojena politikë, sigurisht. Po kanë pojena politikë, po dhe dojnë që sa të nëzjeni sa ma shumë që të mundën nga kjo. A mendoni se së shpejti do të pranojë Kosova, Serbia, pavarësinë e Kosovës? Jo, unë kam bindje që kjo nuk do ndodhë shpejt. Por do të ndodhë? Me një tarme, besoj që edhe Serbet edhe Serbia duhet të kuptojnë që nuk shkohet me këtë barë të konfliktit vazhdueshëm me fqinjet në Evropë. E qartë. Po e këtëm edhe një teritori tonë, që Kosova vazhdo të aketë integritetin teritorial të saj, gjithsesi më intereson të dija, ka dështuar shteti i Kosovës në konsolidimin e gjendjes në vëdëritëm Kosovës? Jo, në bo përparime, nuk është gjendja e knaqme, qëfar e dëshirojmë ne, po ka përparime në raport me vitet maheshme, ose shumë vite maheret. është bo përparim në gjyqësin, është bo përparim në integrimin e, në eliminimin e erojve turës, dhe në shumë proceset tjera kufit kontrolohen, dogana gjithashtu, ka kërkesa për licencim të operatorve ekonomik në institucionet tona kosovare, kështu që ka përparime, po nuk është gjendja e qëfar duhet jetë. E qarta, a mendoni që se shpejti do të integrohet ajo pjesë dhe a mendoni që do kemi probleme të jashtëzakonshme me demarkimin me Serbin? Problemet e demarkacionit me malin e zi janë aqë dëvogle në raport me probleme që të kemi me Serbinë, sa që nuk e ka blejt me humë në 3 vite, drejtash. A mund të ketë ndryshim të hartës? Nuk besoj, sepse është një avanturë rrezikshme, që Kosovës nuk i konvenon. A nxit luftë?
ka mund luftë, luftës besoj që do të vinë të lufta, po fërkime dhe shtyret proceseve integruse në Evropë mund të ketë me ngritjen e temave tilla për ndrym kufive dhe ndarje territorëve. A mund të ketë shkëmbim territorish në Serbi? Nuk e di si do të përfundojnë, unë nuk kam nëjfar informacioni që ka biseda tila eventuale, por unë mendoj që duke njofë se vinë nga pjesa lindore, ma lindore Kosovës edhe i lindu një matje, edhe duke i ditë se sa ka lëvizje, sidomos ju e dini problemin e fshatit Karaqeje, po se ka pas lëvizje edhe në atë pjesën lindore të komunës Gjilanit, kur janë vendosë ato pikat vrejtuse ose trujtjes kufinit, atëherë unë detyron kjo ose më shtin që të mendoj që kemi me pas probleme shumë të mëdha me demarkacionin me Serbinë dhe na duhet shumë punë e madhe për me arsytu të qytetarë gjitha vendimit që do të merë. E qartë, Zotë Romani, është e raport që ju kam në studi të kontakt dhe përmëndohëm që të shvizdoj nga pranija juaj për të folur për shumë gjëra. Mesre ishtë ave folet pak për performancën e qeverisë Haradinaj, po më intereson pak më gjërësisht, si e vlesoni performancën e qeverisë Haradinaj dhe në këto qaste? Qeveria Mustafa kam vendosë standarde tjerë. Mirë, një nga opozita ju i keni ato mendime të uja, po t'jemi sa më subjektiv. Ka vendosë... Objektiv, më falni, objektiv. Ka vendosë standarde tila qeverisës cilat shtirë është me bo krahasime. Ardhe, ose gara për me anë pushtetë, Zotit Haradinaj, gjithmonë ka pas pik referencen një 100 ditë që dikur moti, që atëherë Kosova ka qenë e pavarë, ka qenë në administrimin e UNMIK-ut, ka qenë në koalicion me Lidhjen Demokratike të Kosovës edhe kanë qenë vetëm 100 ditë. Edhe gjithmonë është për të trumbetu që Zoti Haradinaj me qeverisje do të bëjë ndryshime tjera. Po këto pak muaj, 5-6 muaj, kanë dëshmu se doli krejt e kundërta dhe shumë procese qoftë ato integruse, qoftë procesin digasterit caktu me cilat kanë fillu ma herën qeverin Mustafa, kanë gjesë disa dhe janë këthy mbrapa, edhe mund të themi që në asë një formë nuk merë në otë kalu se kjo qeverisi. A e një të gacim për zgjedi? Lidhe demokratike i Kosovës, tash feston 29 vjetë themelimit, gati u bënë në 3 dekadat pljota, dhe është e partije tilë, serioze, që ka dëshmu gjithmonë që në qëfar do momenti është e gatshme për zgjedhje, ne edhe do të punojmë që këtë qeverisje mos të lejojmë zgjatë shumë dhe mos të krijojmë shumë hapësirë, sepse nuk është interesi vetëm i Lidhjes Demokratike të Kosovës me anë pushtet, por është interesi Kosovës. Apo ndikon ecurinë e gjërave në opozitë përçarja në lëvizjen vetëvendosje? Po atëm problemet mërëshme të një partijet... Po pëndikojnë në Lidhjen Demokratike të Kosovës? Po ne Lidhja Demokratike Kosovës jemë ka i vështrojmë nga larkë kështu. Nuk kemë, Musa Diun, nuk kemë asë një interferim në problemet e tyret mërëshme dhe s'kemë edhe mësi. Dhe po besoj që shumë shpet ata do të marin rrugët e zgjidhës mërëna partijës vetë dhe ndoshta do të bëhat një ri definim i ri i forcave dhe në parlament dhe në... Gjëtësira nuk po ndikon? Jo, ne kem platformën tonë të bërës opozit, kem rrugën tonë, kem objektiva tona, që shpesh po përputhen dhe duhet përputhen me lëvizjen vetëvendosje, ka një koordinim të mirë në momentet caktume, po shpesh edhe ndoshta nuk dakordohemi për qështjet. A keni biseduar në njerë për ndë një koalicion eventual para zgjedhjeve në zgjedhje të ardhme? Nuk jam prej atyre njerëzve në LDK si që lidhet është afër mundësis ose i atë grupin e matë vogël njerëzve që meren me politikat kështu mes partijë ose me koalicijë. Apo vret mungesa e kryetarit partijës? Natyrisht që Zoti Mustafa, si kur tish këtu, ne do të ndiheshimi ma komod, mungesa ti nuk kalon e zbrastirë në aktivitet LDK-s, po ndihet mungesa e kryetarit. Po, ka lëvizje? Jo, kryetari është në shërim, shumë shpejt besojmë që do të në kthehet. Po thash, mos është bërgati dikush të zavëncoj. A ka zavëncus? Une janë tre nën kryetarë, është kryesi, është këshilli përgjithshëm, është grupi parlamentar dhe vendimi. Mirë, gjërat brendshme, kështu që pak më smundohme që t'ju zëngush, gjithë, si po mundohat që t'ma një informacion. Mirë, më intereson të di pak tani të flasim fare në fundë dhe si ish ministri i shëndecis,
çfarë ndodhi dhe çfarë po ndodh me sigurimet shëndetësore? Zoti Rahmani vazhdon të jetë një problem serioz në dikasterin e shëndetësisë në Republikën e Kosovës dhe si do ta kishit krahasuar me legislaturën e saj kësaj radhe kohën tuaj të mandatit? Unë kam përcjell, natyrisht që një më mirë problematikën e shëndetësisë që një të arsimit dhe me shëndetësi kisha me qenë ende më kompetent me bisedu. Kjo puna çështje se puna e sigurimit shëndetësor, thon drejtën, ne kemi punu shumë në mandatin tonë që ato të jetësojmë. Bile disa komponente, sigurimi shëndetësore, ne kemi startu me i pilotu, o fjala për 6 komuna, kemi themelu fondin e sigurimeve, kemi zbërthy ligjin e sigurimi shëndetësore dhe në detaje, kemi rrit kapacitetet, sa kemi pas mësi dhe kemi kriju platformën për rritit kapacitetet dhe për 2018. Dhe si rezultati këtë kësaj pune, lindi nevoja e ndërimit ligjit, plëcim ndryshimit ligjit sigurimit shëndetësore, e bërëm dhe draftin, e qumë qeveri, e kalum, ne dërzum mandatin, erdhën të tjerë, e largun prej planit legislativ plëcim ndryshimin e ligjit, e këthyn brapa këtë proces, nuk kanë parapon ligjin për bugjetin, shtimin e numrit personelit, dhe, them të drejten, unë nuk kam pas mundësi të debatoj me ministrin aktual, sukur që nuk kam desh të jem një lloj grindaveci prej deputeti në parlament, këto mujtë e parë, derisa të njifet me rrethonat të ashes e si në situata, por konsideroj që të sigurimi shëndetësore, po dhe në disa procese tjera, është shku mbrapa. Në vend që të ecë tutje, aty ku kemi lënë na, është shku mbrapa dhe do të kemi pasoja serioze. Kohëve të fundit janë paraqit mungesat mëdha enorme të barnë dhe materialit argjusi pas informacioneve që kemi nga veprimet e ministri që ka ndodhë, ekziston mundësia që mujta është me pas një kolaps të plot të furnizimit me barnë dhe material argjusi, kur që du të them që shumë procese cilat i kemi lanë a gati, jenë vënu me qëllim jenë vënu 2 mujtë, 3 mujtë që të kapitalizohen si meritat kësaj qeverisje. Unë duve shtë i përmeni për shemë të spitalin e Frizajt, që është nëshkru tash pak koma heret, a gjitha procedurat e fillimin ndërtimi spitalit Frizajt kanë përfundu në fillim të tetorit. Më thonë, ka qenë një proces shumë i gjate, edhe i hartimit projektit, edhe zhvillimit tenderit, edhe ato proceset ankimimit e tjera kanë fillu në tetorit dhe nëshkru kontratat tash. Sukur që, për shembull, ka ndodhë, është duke u punu mjekimi intenziv, është duke u punu emergjenca, është kardiologjia invazive, e cila është para mbyllës si proces, gjitha këto, tu përfshin edhe rilicencim edhe projekte tjera cilat i kena zhvillu, po fatkesisht nuk po vazhdojnë në të mund të mira. Unë kur kam marë mandatin nga Zoti Agani, jem pas zotu edhe ashtu kam punu, që gjitha punë të mira edhe proceset që kanë qenë në interes të përgjithshëm të shëndetësisë Kosovës i kemë shty pa hezitim, pa se kush do të merë meritën. Unë, ministrin aktuale, e përgëzoj për një PR që këllqyshëm që hiqin për shetë për shumë, po thonë drejten, diçka konkrete... Hiqin për shetë për shumë, për shumë. Po pëse nuk e kritikoni në parlament? E thash, du t'jem shumë i sinqertë. Nuk do një të jeni grinda vetë, në regullë, po du t'... Jo, du t'jap hapsirë, sepse i di specifikat e shëndetësisë. Edhe di sa... Por nëse shkojmë pas, atër e du t'opozita këtë punë e ko? Në kemë dëshmi, tash, kemë dëshmi shumë, se kanë shku mbrapa proceset, dhe ato do t'i potencojmë në kuvend. E qartë. Zotë Rahmani, falënderit shumë, kisha shumë kënaqësi t'ju kemë sonde në studio. Falënderit edhe për juve. Si ministër nuk kemi pasur mundësi të takohemi, po ja që koha i vije gjithmonë. Falënderit. Ishte kënaqësi. Falënderit. Shikues të respektuar, në studio kishim deputetin e Lidhjes Demokratike të Kosovës në Kuvendin e Republikës, zotin Imet Rahmani, ish ministër i shëndetësisë. Folëm për shumë gjëra, me theks të veçantë në hyrje të bisedës për arsimin dhe për ngjarjet që po ndodhin në sistemin arsimor kohëve të fundit. Me gjithë këtë ne po ndjekim pak mesazhet e miqve tanë afarist, pa të cilët ne nuk mund të frymonim siç frymojmë sot si televizion. Gjithsesi ju mos ndroni kanalin, nuk keni asnjë arsye për ta bërë këtë gjë. Qëndroni me ne.